Me mundin me zemër jam më përëve në këtë mundin. Më trego pak, si shkuan gjërimet? Si ishte kjo eksperiencë për juve? Unë kisha një rol jo të madhë, një rol vogël. Shtu që unë nuk kisha shumë ditë gjërime. Por kisha një moment shumë të bukur me protagonistin, që është Gresa Palaska. Dhe kishim një përballje shumë të madhe, ishte një lloj antagonizmi. Ishte kundër konfliktit. Si ishte, Klodiana, të luash me Gresa Palaskën? Ishte aq e lehtë, sa nuk e kisha menduar kurrë që do mund të ishte aktrimit. Ma trego sepse për... ajo është një aktore, ajo është një aktore e cila ta bën të lehtë aktrimin. Të bën të lehtë të besosh. Pra në momentin që unë pata përplasjen me nënën e një personi që i kishte bërë dëm mjës sin, unë e pash vërtet atë. Do të thot ishte aq e i mishëruar personazhit e Gresë, sa nuk ishte e nevojshme ta aktroja. Wow. Ishte gjithsa si një frym shumë e natyrshme. Ishte një përballje nga nevoja për të treguar historitë këtyre personazheve. Ishte vërtet ka qenë një nga eksperiencat më të bukura të mia në marrëdhënie profesionale me një aktor. Cili është roli yt, Klodiana? Çka portretizon në film? Un jam Monda. Jam nëna e Borës. E cila mëson diçka jo të mirë në qytetin në të cilën jeton. Por nuk dua të nxjerr më shumë se kaq. Dhe un kam një përballje me rolin kryesor që është Aida. Dhe Gresa. Një personazhi im është një personazh që ka zgjedhur të bëjë mirë në jetë, ka zgjedhur të jetë i drejtë, njëri i drejtë, dhe ka zgjedhur të kërkojë të drejtën deri në fund. Tani, se çfarë vjen mbas këtyre zgjedhjeve të saj, i ngelet filmit dhe i ngelet edhe publikut të gjykojë. Klodiana, ke punuar më përpara me regjisorin Budima, po jo, ishte kjo era juaj e parë? Kjo ishte era ime e parë, por më duhet të them që mendoj se kam bërë audicionin për Mondën e kam bërë për para audicionit për Mondën. Do të thotë ne jemi njohur më përpara, ai më ka parë disa herë, disa shfaqje, edhe punë të tjera që kam bërë edhe në film, dhe mendoj se